Një tjetër palati i pabanueshëm për shkak të tërmetit në qytetin bregdetar të Durrësit ka rënë preje grabitjes. Ngjarja ndodhi mbrëmjen e së shtunës në lagjen 18 të qytetit bregdetar, ku persona të paidentifikuar, duke përfituar nga largimi i banorëve, vodhën një hyrje në katin e 4 të palatit. Ngjarja u zbulua nga vetë pronari i banesës, i cili tregon se grabitësit kanë arritur të marrin një sasi bijuterish si edhe sende të tjera me vlerë. Tentoj të shimë hap derën, shikoj që sa fusit që mërën, derë u hap direkt. Shuri derës ishte në vend, si që hapet normalisht, e shty derën, shikoj që kasat ishte të thyrë. Vate direkt e dhoma djalit, e shikoj të gjitha, ishin shkatruar. Ndërkohë, policia ka nisur hetimet në lidhje me ngjarjen, ndërsa ka sekuestruar edhe kamerat e sigurisë të bizneseve përreth me qëllim identifikimin e autorëve. Pas tërmetit tragjik të 26 nëntorit, shumë apartamente të dëmtuara në qytetin bregdetar kanë rënë preje hajdutëve. Vetëm pak ditë më parë, disa hyrje pallatesh në lagjen 17 dhe ato 13 u grabitën nga hajdutët e banesave. Policia ka arrestuar dy persona, ndërkohë që po vijojnë hetimet për rastet e tjera të pazbuluara.